Përshëndetje miq të Prizmos. Sot kishte dy lajme ndërkombëtare, mund të them. Një ishte një artikull i një gazetari në Reuters që parambledhjes BE-s në Sloveni për zgjerimin bënte jo vetëm provokacionin e radhës, por në përgjithësi thoshte dhe tregonte një nga ato që i thon rumors, domethënë zhurmat e ndryshme brenda korridoreve të Brukselit, po dhe Strasburgut dhe kancelerive në Evropë për mbi zhgënjimin e madh që kanë pësuar për zgjerimin edhe njëkohësisht atë jo më afeksionin që ka Evropa, shtetet posaçme të saj si bie fjala Franca, Danimarka, Norvegjia, Olanda, për të zgjeruar edhe me vendet e Ballkanit. Shkurt, ky artikull provokonte përpara se të zhvillojë takimi i Slovenisë, që lodheni kot, nga që nuk ka për t'u bërë asgjë, nuk ka për t'u dhënë asnjë shenjë e cila vendet e Ballkanit perëndimor jo ti pranojnë Evropë, po ti bëjë vende kandidate me konceptin që i duhen spakut edhe një 10 vjet ose 15 vjet tjera që të bëhen vende aktare. Ideja e artikullit është që Evropa e ka humbur besimin për zgjerimin e saj, është zhgënjur nga zgjerimi i fundit me Rumaninë edhe sidomos me Bullgarinë, edhe kanë atë idenë që me të zgjeruar me vendet që gjashtë nuk është e thanën që të ndodhi, sepse ky është vetëm periudha ose copa e kandidimit edhe jo e pranimit, por në fjalët e marra dhe të një gazetari provokator, është kjo që janë zhgënjur nga zhvillimet që ndodhi me zgjerimin e fundit, sepse si rumunët, si bullgarët u turrën që të shkonin për vendet e perëndimit. Gjë e pamundur edhe sikur të pranohen si vende kandidate të ndodhi, sepse nuk janë të njëjtat rregulla. Në përgjithësi artikulli ishte për të paralajmëruar zhgënjimin e radhës. Kjo është mase e besueshme dhe nga fjalët e kryeministrit tonë, nga fjalët e kryeministrit Maqedonës, me rastin e Bullgarisë që bëhet pengesë, edhe me gjitha rastet me radhë që edhe Evropa dhe Brukseli edhe në përgjithësi ironia, cinizmi i Evropës edhe marrëzia që ka sot është kundra zgjerimit të Evropës edhe kundra ballkanikëve. Kjo tashmë është e qartë, nuk ka nevojë më për diskutime. Ky është artikulli i Reutersit. Gjëja tjetër ishte një fletë, e cila është e çuditshme për nga karakteristikat e saj, që vërtetonte me datën 27 kaluar një dokument gjerman, kështu thonë, i cili më duk tepër banal, që vërtetonte atë zhgënjimin prapë Gjermanisë edhe me Moldavinë, me Gjeorgjinë, me Ukrainën, me Serbinë, me Shqipërinë, sepse ka shumë azil kërkues. Edhe kjo e bën që të kthejnë vizat. Domethënë, azil kërkuesi ju kthente vizat, ti u vën vizat më mirë. Që në momentin që ti ju vendos vizat, azil kërkimi bëhet masadhe detyrë këtyre vendeve. Imagjinoni tash çfarë mrekullie, çfarë marrëzie, jo thjesht provokacioni me letra të tilla paqavure, që sigurisht edhe mund të ekzistojnë në mendet e shumë pjesëve politikës gjermane, por sidomos në marrëzitë e provokacioneve përpara mbledhjes pikërisht 27 vendeve, po jo, për në përgjithësi Evropës, Bashkimit Evropian për vendet e Ballkanit. Bëhen të tilla provokacione sepse sigurisht këtë mundësi e japin pasiguritë e Brukselit, dobësia edhe Ursulës, e cila sigurisht është një burokrate dhe nuk mund të jetë një peshë e rënë, siç mund të jetë për shembull presidenti francez ose kancelari gjerman, ose nuk e di, qoftë edhe kryeministri italian ose kryeministri spanjol. Sigurisht është një burokrate që merr rrogë të madhe, por nuk ka një peshë të vendeve të veçanta, të kryeministëve të veçantë që kur duash thonë jo për diçka dhe hidhu për pjetis, s'realizon dot asgjë. Shkurt, diskurset e tanishme janë që shtyn det
plus edhe provokacioneve që bëhen mediatike, plus ndërhyrje që mund të jetë edhe nga Rusia, një ndërhyrje e tillë për të rritur atë masën e zhgënjimit edhe në Ballkan, për të treguar kështu janë ata të Brukselit. Plus edhe shumë ndërhyrje tjera që e bëjnë një situatë jo vetëm të pasigurt, po edhe kaotike. Po ti shtosh edhe këto kërdeshjet midis Serbisë edhe Kosovës që shtohen nëpër dokumenta, kush merret me Ballkanin. Tipike edhe e marrëzisë evropiane, burokracisë idiote të saj, po edhe të shtysave të mëdha që Ballkani ka sa majtas djathtas. Ballkani gjithmonë është kështu midis lindjes edhe perëndimit, siç thotë dikur Ramiz Alia, ne jemi midis lindjes edhe perëndimit. Sigurisht gjeografikisht midis lindjes edhe perëndimit jemi, por edhe filozofikisht edhe psikologjikisht edhe kulturalisht jemi midis lindjes e perëndimit. Dhe këtë nuk është e nevojshme ta thotë një tipik komunist si Ramiz Alia, po këtë e dinë të gjithë, kanë ditë edhe më përpara. Ajo që desha të them unë është që ky moment është moment i keq jo thjesht për ne. Ky moment është i keq për Evropën, për Bashkimin Evropian. Mezi kalojnë pandeminë, kanë shfrytzuar pandeminë për 1000 marrëzira në thymet e drejtave të lirive dhe sigurisht një nga thymet e drejtave të lirive është qarkullimi. Tashti akoma avancohen edhe me përdorimin edhe hedhjen e shashkave edhe me që mund të bëhen edhe të vërteta nga dikush, edhe të pezullimit vizave për disa shtete. Të shtojnë akoma më tepër korrupsionin, shtojnë më tepër inatin, shtojnë më tepër largimin e Ballkanit nga Evropa. Këtë ishte vetvrasje edhe e Evropës, sepse nga Afganistanësit edhe nga Sirianët edhe nga Iranianët dështonin edhe Ballkanikët. Mirë po, ki parasysh se Ballkanikët nuk janë as Iranian, as Sirian, as Afganistanës. Janë Ballkanikë. Edhe historia na mëson që nuk nis lufta botërore në Afganistan, as në Siri, as në Iran. Përkundrazi. Bëhen kështu kërleshjes rajonale. Në Ballkan po. Kanë nisur 2 herë dhe strategjikisht sigurisht mund të nisi edhe 3 herë. Le të vendosin vizat, pavarësisht se nga ku delej dokument idiot, që sigurisht mund të jetë edhe një fake ose një gazetar idiot i cili provokon në Reuters. E rëndësishme është që të tilla gjëra, edhe pse janë fake, janë të vërteta në mendjet e disa prej gjakprishurve edhe në Evropë, burokratëve në Evropë dhe sidomos në vende të ndryshme të Evropës. Mund të jenë fake, por nuk janë fake në disa drejtime, në egocentrizmin edhe në disa marrëzi të tjera që Evropa i ka pasur, i ka dhe do t'i ketë gjithë jetës së saj.